La ilahe illallah Muhammed Resulullah. S'kemi tjetër të mire i vandoresh, ja Resulullah. Ti e shembulli gjithë mirësive, ti e majnershmi i nebive, si elmazi në vargtin xhive. Në rruzull dheu dhe në manë, çdo qast thirë dhe zanë, ty Resulullah të thonë. Ty të ka borç gjithë bota, se i ke mund besat e kota, me argumente e faktet plota. Ti na ke këndu Kuranin, ti na ke mësu imanin, ti na ke diftu tërmanin. Edhe pse na shprish morali, lutju Zotit fort na fali, e ndëshkimin bine të ndali. Lutju pra fort Perëndis si profeti mirësis, për lumnin e gjithë Shqipnis, ndoresh ja Resulullah.